Në ceremoni festive mes miq, kolegësh, familjarë, autoritetet të politikës qendrore dhe vendore, mes të cilëve dhe kryeministri i vendit Edi Rama, gazetarja Efrosina Papa Arapi ka festuar 20 vjetorin e punës së saj si gazetare tereni, vitet e cila përkthehen në lodhje për kushtim dhe pasion për këtë profesion të lodhshëm dhe të bukur njëkohësisht. Ceremonia e 20 vjetorit të gazetares Efrosina Arapi ka nisur me pritjen e të ftuarve për të kulmuar në një atmosferë plot gjallëri që ka bërë bashkë të majtë të djathtë të rinjet të vjetër në botën e medias. Ceremonia është moderuar nga gazetarja Jerola Ziaj, ndërkohë që në fjalën e tyre të ftuarit kanë vlerësuar punën e gazetares Arapi në dy dekada. Vetë gazetarja Efrosina Papa Arapi është prehur e emocionuar duke vlerësuar të gjithë të pranishmit. Sinqerisht, ndihem e privilegjuar që një besoni i kanë bashkirë këtë fjalë. Ndihem e përullu për para të gjithë jush, sepse në të përditshme përpiqemi t'i bëjmë gjërat gjithmonë më mirë. Dhe është e jashtëzakonshme kur koleg, miq, të ftuar dashamirës të vlerësojë që do të thotë ke bërë gazetari të mirë. Dhe për mua kjo është shumë bukur. Përqafim për të gjitha ta, bashkë qytetarët e mi, që besoj në fjallën tim, që besoj në misionin tim të gazetarisë. Ju falenderoj. Kreu i bashkisë Dritan Leli në këtë 20 vjetor të karierës ka vlerësuar gazetaren Papa me titullin Mirënjohja e qytetit. Jam sinqerisht shumë i vlerësuar që jam pjesë në një mbrëmje të tillë ku një grua kaq elegante, me një fjalë kaq të ëmbël, kaq të artikuluar, i bën njerëzit që të ngulen përpara ekraneve dhe televizorëve, duke transmetuar me të gjitha vlera dhe kulturë. Bashkia e Florës i akordon mirënjohjen e qytetit Efrosina Papa Arapi për kontributin e madh si gazetare dhe një frymëzim i madh për gjithë njerëzit që kanë vlera në këtë qytet. Dhe dua që nëse kryeministri mund të pranoj që jam së bashku të sigurisht. Efrosinës. Urime dhe përcime. Për mua është privilegj i veçantë që në këtë mbrëmje jam kryetar bashkie për të uruar 20 vjetorin tënd si një ikonë e veçantë e gazetarisë donjate. Kënaqësisht. Për të nderuar gazetaren Efrosina Papa Arapi në ceremoninë e 20 vjetorit ka marrë pjesë dhe kreu i qeverisë, kryeministri i vendit Edi Rama. Rama si radhër ka bërë një veprim i cili ka drejtuar vëmendjen e të gjithë të pranishmëve. Kryeministri është ulur në gjunjë dhe ka puthur dorën gazetares Efrosina Papa Arapi. E kam pështetur në kohë dhe që prezenca e kryeministrit sigurisht konfirmon dhe njerë përre dhe veçatë të cilë të ka. Unë jam i lutur që në momentin në magjik të kësaj mbrëmje, që intervistat në e marrë një nefë rosa, ku sot e pjerada që unë, si kryetar i bashkisë, du të marrë një intervistë frotësë, se dhe për parë shkëtë një ishtë. Ta shkëm sa e rola e shë të marrë në ty një intervistë. Kryetar i bashkisë të, që të më mbyllë dojnë mua dhe të më bëjë asë një pyetë. Shefi është i mirë. Që kam në titull të ftuar përfaqësues të Partisë Demokratike, tani në këtë moment unë kam dhe kryeministri të vendit Edi Rama. Por ju e në ishë të përtaj bashkije dhe njësët në lapsje për në politikë, në tjeshtë ka, në një dojë mund të jetë. E vogël, që vo, e vogël, e mirë që, fragile, që vo, e mirë, e vogël. E jo, braqja... Fragile.
Në 20 vjetorin e gazetares Efrosina Arapi është prezentuar edhe një reportazh përgatitur nga kolegët e televizionit ku ajo aktualisht punon, One TV, ku në mënyrë të përmbledhur gazetaria është sjellë ndër vite. Festa ka vijuar, ndërkohë që nuk kanë munguar dhuratat dhe buqetat me lule në shenjë respektit dhe dashurie. Gazetaria Efrosina Papa Arapi ka punuar si gazetare tereni në Vlorë prej 20 vitesh, ku ka bërë 36.800 kronika, ndërsa ka punuar edhe në arsim si mësuese letërsie. Mbrëmjen e 22 qershorit, gazetaria Efrosina Papa Arapi festoi 20 vite në karrierë dhe teren, punë e cila me energjinë dhe pasionin për profesionin që gazetaria Efrosina ka, duke se do të pasurohet me dekada të tjera.